Me ty botën pash edhe vetmin e la shumë pas dhe dorën më zgjat në një tapet magjik udhtuam ne, buzëqeshje në buzë dhe bashkë me të një dritë që botën e ndriçon. Njerëz si ti nga dashuria lindin gjithmonë. Oh, Jasmine, ti nuk e kupton, ka gjëra plot që ti s'i sheh dhe të mendosh që unë jam rritu shumë ndryshe nga ti. Babai të mësoj dhe të dha ty një jetë, timin nuk e njoh. Pra njerëz si unë nga dashuritë lindin gjithmonë. A sa dua unë të di Është çasti po tani, nëse larg do duhet të shkoj, unë do të pres, do t'jem këtu. Një dasmën më pas, të dua, mendoj se kjo vonesë ja vlen. Mund të jetë kështu. Dhe është bukur vërtet të kesh baban tënd pranë në dasmën tonë. Kam pritur Nuk kaq është as pak shumë të vonë. mësoj të vërtetën dhe ma në fund të gjithë të thonë po ti ke një baba për te. Ta njoh sa mirë do jetë. Po pra njerëz si ti nga dashuri lindin gjithmonë.